10 qytetet më të populluara në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përkundër faktit që popullsia e tij pritet të fillojë të bjerë, Tokyo pritet ende të mbajë vendin e parë si qyteti më I populluar në tokë deri në 2030. Në një botë që lëviz shpejt ku individet aktualisht I afrohen barnave për tërheqjen e jetës dhe ushqimit në masë, komunitetet aktuale urbane janë kthyer në vendet për këto përparime logjike dhe mekanike. Kjo ka çuar në rritjen e popullsisë në fokuset urbane. Në çdo rast sa të mëdha janë zhvilluar zonat urbane, këtu janë 10 qytetet më të populluara në planet siç përcaktohet nga koha. 10 New York, SHB. Qyteti I New Yorkut I quajtur ndryshe New York dhe qyteti që nuk flekur, është shtëpia e rreth 18.604.000 individëve. 9 Cairo, Egjipt. I romantizuar në fotografi dhe shkrim Cairo është një vend I lezetshëm për të vizituar për këto sezona të veçanta, megjithatë mund të mos jetë vendi më I mirë për individët që janë klaustrofobik. Afërsisht 19.128.000 individ e quajnë këtë shtëpi të qytetit. Popullsia e saj e lartë gjithashtu mund t'i atribuohet kolegjeve të saj më të fundit dhe fokuseve medicinale. 8 Osaka, Japoni. Me dyqanet e tij befasuese të qosheve dhe skenën e pasur shoqërore, Osaka ka tërhequr njerëz të jashtëm të shumë për të ardhur dhe jetuar në qytetin e bukur. Kjo e ka shtyrë Osakan të përfundojë në një nga zonat urbane më të populluara në tokë me një popullsi prej rreth 20.337.000 individ. Qyteti gjithashtu ka hasur një ritëm të ulët të lindjes përgjithsisht, I cili pritet të shkaktojë një rënje të popullsisë së tij në vitet e ardhshme. 7 Mexico City, Meksik. Një qendër e lidhur me parat për Amerikën Latine, një fokus shoqëror që lavdëron avantazhin dhe të vjetrën dhe një qytet që ishte I vendosur mbi kryeqytetin e mbretërisë Aztec Tenochtitlan. Mexico City është pozitivisht një qytet I jashtëzakonshëm me një popullsi prej rreth 21.157.000 individ. 6 Pekin, Kinë. Ndërsa mbi 3 miliard individ jetojnë brenda periferisë së Kinës, nuk është mahnitse që kryeqyteti I saj është një nga zonat urbane më të mbushura në tokë. Me një popullsi prej rreth 21.240.000 individësh, nuk ka mungesë të energjisë në këtë qytet. Lexo edhe Top 10 qytetet më të shtrenjta në botë. 5 São Paulo, Brazil. Si qyteti më I populluar nën Ekuator me një popullsi të supozuar prej 20.297.000 individësh, São Paulo strehon një ekspozitë që I fryn mendjeve të institucioneve nga paratë në kulturë. 4 Mumbai, Indi. Duke tërhequr individ nga afër nga komunitetet urbane për shkak të apelit të saj kosmopolit dhe hapjeve për punë, Mumbai aktualisht ka një popullsi prej rreth 21.357.000 individësh. Për më tepër me gjithë pasuritë e saj që shtrihen rreth $280 miliard, sigurisht që ofron shanse të jashtëzakonshme. 3 Shanghai, Kinë. Si qyteti më I populluar I Kinës, Shanghai pozitivisht nuk është për ata që janë lodhur të nxitojnë për jetën e qytetit. Me një popullsi që kontakton 24.484.000 individ, qyteti është kthyer në një fokus të lidhur me paratë dhe shtëpinë e portit më të ngarkuar në botë. 2 Delhi, Indi. Me një popullsi që parashikohet të arrijë në 36 milion deri në 2030 mund të jetë një nënshpallje të thuash që Delhi është një qytet I mbushur jashtëzakonisht. Sot ajo është shtëpi për rreth 26.454.000 njerëz. Një Tokyo, Japoni. Pavarësisht nga fakti që popullsia e tij parashikohet të fillojë të bjerë, Tokyo pritet ende të mbajë vendin e parë si qyteti më I populluar në tokë deri në vitin 2030. Ditën e sotme I bukur dhe I ngarkuar me kulturë, Tokyo është një nga zonat urbane më magjepse për të jetuar. Gjithashtu Tokyo është në një qytet me rreth 38.140.000 individ.